Katërpjestarë së njëjtës familje janë aksidentuar në afërsi të Thumanës nga treni i mallrave i linjës Podgorica-Elbasan. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21 të mbrëmjes në ish-pos bllokun e kurudhor të Thumanës, ku përplas një autovetur tip Volkswagen me targa të Krujës drejtuar nga shtetasi Gëzim Karaj nga Duka Gjini i Ri, i cili ishte duke u tuar me bashorten dhe dy fëmijët, teksa ishte duke kaluar në shinat e trenit. Drejtuesi nuk ka parë trenin e mallrave, teksa e ka goditur duke marrë zvarr mjetin për rreth 30 metra. Të plagosurit janë dërguar me autoambulancë drejtisht Spitalit Ushtarak në Tiranë dhe mësohet se janë në gjendje të rëndë. Pas aksidentit, treni ka qëndruar në vend jarrje për të kryer ekspertimin nga grupi hetimor, ndërkohë që rruga është bllokuar. Shkak për aksidentin është bërë mungesa e posbllokeve, si edhe vendi i cili është i rrethuar nga shkurre dhe hapësira e shikimit të shinave është shumë e vogël. Sipas policisë, edhe drejtuesi i automjetit ka qenë i pavëmendshëm gjatë kalimit mbi shina, ndoshta për arsye të orës së vonë kur ndodhi aksidenti.